Por shëndetje të dashur nxënës. Mirë se po takohemi. Ne do të vazhdojmë të mësojmë për fushën kurrikulare, gjuhët dhe komunikimi, lënda, gjuha shqipe klasa 9. Një mësimore që kemi përzgjedhur për sot është llojet e tregimit, me mësimasën Milihate Zeqiri. Të dashur nxënës, një mësimore, llojet e tregimit ju mund ta gjeni në librin e gjuhës shqipe klasa 9, faqe 87. Të dashur nxënës, llojet e tregimit janë tregimi realist, tregimi historik, tregimi fantastik dhe tregimi fantastiko-shkencor. Tregimi realist. Te ky tregim, tregimtari përpiqet të paraqes me saktësi realitetin. Pra, jep të dhënat të sakta për vendin, kohën, mjedisin social, madje edhe për aspektin psikologjik të personazheve. Për shembull, në tregimin, qortimet e vjeshtes të qemal stafës tregohen ngjarje të vërteta, reale. Personazhet janë të vërteta, realiste. Ngjarjet renditen sipas rradhës së zhvillimit të tyre. Tregimi është i vërtet realist. Tregimi historik. Tregimtari përpiqet të na bëjë të rijetojmë një epokë që ka kaluar dhe disa figura historike. Ai i paraqet me besnikri vendet, kostumet dhe veprimet e personazheve. Për shembull, në tregimin Pal Golemi e Nikpeta të Gavrildares i Rio, tregohen ngjarje të vërteta. Pal Golemi, Nikpeta e Bia Lales, Plaku Bal, që tregon dhe nipi që dëgjon, janë personazhet e këtij tregimi. Personazhet Pal Golemi dhe Nikpeta janë figura historike, pra tregimi është historik. Po kështu, në tregimin Kështjella e Rrethuar e Ismail Kadares, paraqiten ngjarje të vërteta, jo të imagjinuara a fantastike. Ngjarjet e paraqitura në Kështjella e Rrethuar zhvillohen në shekullin 15. Skënderbeu, luftëtarët shqiptar dhe turqit janë personazhet e këtij teksti. Personazhi i Gjon Kastriotit, Skënderbeut, është figurë historike, pra tregimi është historik. Tregimi fantastik. Tregimtari paraqet ngjarje të çuditshme, jo të arsyeshme, fantastike. Për shembull, në tregimin Don Kishoti në luftë me mullinjet e erës të Miguel de Cervantesit, ngjarjet janë të çuditshme, jo të arsyeshme dhe fantastike. Pra, tregimi është fantastik. Tregimi fantastik nuk duhet gatruar me tregimin fantastiko-shkencor. Tregimi fantastiko-shkencor paraqet ngjarje fantastiko-shkencore, vështirësitë e përparimit në fushën e shkencës dhe të zbulimeve gjeografike. Për shembull, tregimi Në balon i Jules Verne-it paraqet një ekspeditë shkencore me balon në një kohë kur ajo nuk ishte shpikur ende. Pra, në këtë tekst, autori parashikon me fantazinë e tij krijimin e mjeteve fluturuese. Në balon është një tregim fantastiko-shkencor. Pra, themeluesi i kësaj gjinie letrare, e cila trajton kryesisht tema që kanë të bëjnë me të armën e njerëzimit, është shkrimtari i shquar francez Jules Verne. Të dashur nxënës, për të dy shtëpije, ne kemi përgjedhur pjesën e ushtrimeve, faqe 89. Ju faleminderit për vëmendje, miru pafshim.